Festat e fundvitit nuk janë të tonat, mirëpo janë të paganëve të mëparshëm të cilët e besoshin diellin si zot dhe ato u ligshin kur u zgatte nata dhe u shkurtonte dita, ngase pretendonin dhe mendonin se zoti i tyre asht smu dhe me 25 dhjetor fillon të zgjatet nata. Për këtë arsye janë gëzu paganët e mëparshëm se zoti i tyre ka fillu me bo ma mirë. Cilin zot e adhuron vëlla i dashur musliman? Këto janë ata besnitnitë e atynve që nuk besojnë me neve, s'kanë të bojnë fare e as nuk kanë të bojnë me ato të cilët i kremtojnë për këtë arsye ne duhem këto që të i bojkotojmë, ngase Omer ibn Khattabi thonte keni kujdes, mos merrni pjesë në festat e të tjerëve, se ka mundësi hidhërimi i Allahut Azze wa Xhel të zbresë dhe t'ju godasë edhe juve.